Thanja Allahumme, n'dua, në lutje, që do me thanë o Allah, veçse është ekstra për emrin e Allahut, Allahumme, e kom përmend shpesh edhe kom me vazhdu me ju thanë, nuk di ku ka met kjo te njerëzit, nuk e nin kurrë. Allahumme, i bjen sikur kur thu o Allah, veçse është e veçantë për emrin e Allahut Azze ve Xhel. Emri i Allahut kur të thirret, thirret me Allahumme. Nuk e di ku ka met te njerëzit, mirëpo unë nuk ja kom dhanë premtimin njerëzve që unë kom ju ardhë juve përmas. Unë ja kom dhanë premtimin Allahut Azze ve Xhel që kom u munu sa të muj me punu për dinin e tina. Por ata dhe po ta kujtoj edhe njëherë, edhe njëherë, deri t'na shkrun Allahu Azze ve Xhel prej atyne që jena munu me thanë gjithmonë. Kqyri duat krejt. Krejt duat që ti i din ose që i lexon, është fjala për duat ku thirret emri i Allahut o Allah. Fillojnë me Allahumme. Kqyre përkthimin, ku shkrun o Allah, kqyre nalt, shkrun Allahumme. Ajo çka po du unë është që ti me thonë n'dua, sa herë të lutesh, sa herë të dojsh me thonë o Allah, thuj Allahumme. Për shembull, Allahumme nimam. Allahumme lehtësoma. Allahumme jepëm. Allahumme furnizom. E di që duket e huja se s'e kena ni, nuk e di ku ka met kjo. Ama në sala e thu shumë shpesh, për shembull thu, kur të falesh thu, Subhaneke Allahumme, e që thujna bashkë, Subhaneke Allahumme, Subhaneke Allahumme, Allahumme salli ala Muhammedin, Allahumme barik ala Muhammedin, Allahumme ente selam, wa minke selam. Po thamë edhe njëherë, krejt duat fillojnë, është fjala për duat, ku, ku thirret emri Allahut, o Allah, fillojnë me Allahumme. Ama na nuk e përmenëm kurrë, si shkurt me ra musliman, kur shkojna ditën e gjykimit, kam qef që me kanë unë prej atyne që jom munu me ngjallë këtë gja te muslimant e vendit tonë, për shkak se na shqipfolësit nuk e nin kurrë. Kurrë nuk e nin këta, o Allah, dikush kur don me thonë o Allah, me thonë Allahumme, nuk e nin. Nuk e nin. E për qata, Allahu Azze ve Xhel ju shpërbleft në qoftë se më nimoni me e përhap këta, edhe me thonë sa ma shpesh, e lusim Allahun Azze ve Xhel me na bashku bashkë, krejtve në xhenetet e Allahut Azze ve Xhel, në mirësitë e tina.